Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqiri duket se nuk po kalon momentin e saj më të mirë. Këngëtarja e njohur po përballet me disa probleme shëndetësore, të cilët i ka bërë të ditura vetë ajo. Si shkak ajo është detyruar të anulojë koncertin e saj të para-parë në pej dhe për këtë ka kërkuar falje publikisht. Menaxheri i artistes nda u lajmi se për arsye shëndetësore, Dafina nuk mundi të performojë mbrëmë në pej. Kërkoj falje për mungesën në pej sonte për shkaqe shëndetësore. Ju premtoj që shumë shpejt do t'ju sjellim një super show për ju, e juaja Dafina. Ju rikujtojmë se pak ditë më parë, Dafina i dha fund lidhjes së saj me DJ Geek.